Gafialhat e tua? Moje e mira diaspore. Ok. Kamu nos në. Jo, thjeshtë më suaj pastaj që... Lërando. Ty nuk të shqetësoj fare ajo që tha? Ha? Nuk t'ka shqetësoj. Ok, nga tim të mbarë. Ku je për të qika e mjërë? Ola, jështë t'ashtë këni së më po përë me qika e mjërë. Që t'ashtë këni së më po qika e mjërë. E kishe me mu qika e mjërë? E kishe me mu? Apo e kishe me pirune? A e kishe me mu? Nuk jam të folë me që. Nuk jetë të folë me mu, jetë të folë me lugën. Po fletë me lugën. Apo fletë me mu? Ka me që është dushtë është? Me lukët e është të fullë, se me di, jo. Jo, se fe qika e mirë. Unë po të flasë, s'po përgjigjësh. Ta është qika e mirë, bo. Okej, ty nuk të shqetësoj fare ajo që ke thënë? Ose ato që ke thënë? Fare? Nuk të shqetësoj fare, a mërzitesha, una nuk mërzitesha? Nga fjallët e tua? Moje mira diaspore. Ok. Kamu nos në. Jo, thjeshtë më suaj, pastaj që i bëj unë gjitha. Nuk jem lartë, por jemi nga kilometrat janë shumë. Si janë bukrat, janë gjitha shtjerve. Rab dapin. O e donë, bëllë e derën. O e donë. E donë. O shpirt, bëllë e pak derën. Falem derë. Më falë për nëftët. Qo më bëllë e për derën.